Për të treguar vlerët dhe ndershmërinë e kandidatëve të koalicionit të majtë, kryeministri Edi Rama zgjodhi të bënte një krahasim me të përzgjedhurin e demokratëve në Bashkinë Kamës. Saliu tha, ne kemi modelin ton, kemi Xhelal Mziu. E dini ju kush është Xhelal Mziu? Është një kryetar bashkie që nuk i dihet nesër a do jetë në zyrë, a do jetë në burg, sepse në shkallën e parë gjykata e ka nxjerrë të fajshëm për grabitje të fondeve të bashkisë dhe për marrjen e një rruge komplet në shtëpi. Në mitingun elektoral në Kukës, shefi ekzekutivi tha se projekti qeverisë kaluar për ujësjellësin e qytetit Veri Lindor ishte një mashtrim i pastër elektoral. Jam pataksur se si drejtuesit e lartë të një qeverie që ishte aty me votën masive të kuksianëve të mund të organizonte një ceremoni mashtrimit plot me qëllimin e vetëm për të grabitur taksat tuaj dhe taksat e shqiptarve dhe jo për të sjell ujin në Kukës. Edi Rama tha kuksianëve se është i vetëdijshëm për problemet ende të pazgjedhura, por se tashmë janë dhënë shenjat e parë për ndryshim. Unë jam i bindur që as në Kukës dhe në asnjë bashki tjetër të Shqipërisë nuk ka aq shumë budallëj që të besojnë se këto probleme i solli 23 qershori, që të besojnë se varfëria, papunësia apo edhe nevoja për të ikur dhe për të kërkuar fatin gjetë lindën në 18 muajt e qeverisjes sonë. Kryeministri theksoi se në vjeshtën e këtij viti do të përfundojë edhe rruga e Shishtavecit, që do të mundësoj zgjidhjen e problemit të pafundëm të tregtimit të patateve.